Këshilli drejtues i teatrit kombëtar të Kosovës tashmë ka miratuar repertorin dhe projekt buxhetin për vitin 2020. Repertori i institucionit më të rëndësishëm kulturor në vend këtë vit do të ketë 11 premiera, 4 në skenën e madhe, 5 në skenën e vogël, si dhe 2 bashkëprodhime. Ushtruesi i detyrës së drejtorit artistik të Teatrit Kombëtar të Kosovës, Ardian Morina, tha se repertori i skenës së madhe të këtij institucioni këtë vit do të ndërtohet mbi një emër, Teatr Memorie. Do të nisim me mbretin me lirë të Edvard Bond, me një regjisor sloven, Diego Debrea, një regjisor më të mirë që i ka sot Ballkani, Evropa, pse jo. Kjo vepër do të kemi shumë qef dhe jemi duke biseduar me profesorin Petrovci. Kush më shumë se profesori Petrov se meriton ta nderojmë me një rol kryesor në një vepër çfarë është liri. Gjithashtu, te kemi vendosur ta bëjmë në një trilogji nga Beqir Musliu, një vepër që do të përpunohet nga një dramaturg e re. Do t'ja përkushtojmë Beqir Musliu, kjo shkon në vazhdim në disa projekte që kemi pas për Teki Dervishin, për Sabri Hamitin dhe tani kemi Beqir Musliun. Dhe të pjesa dedikimeve kur jemi, kemi vendosur që të bëjmë një tekst me porosi, kushtuar jetës dhe veprës së një prej artistëve më të mëdhenj shqiptar, Muharrem Qenës, e cila do të jetë një shfaqje muzikore, ku përmes muzikës që ka krijuar artisti, ne do të provojmë ta zbërthejmë edhe gjithë krijimtarinë, jo vetëm të atij, por gjithë artistëve të cilët kanë krijuar në atë kohë, e që nuk ka qenë kohë e lehtë, kohë në okupim, kohë në shumë dhunë, kohë, nga njëherë dikur që unë edhe kohëtarë, të varësisht për perspektivës që e ka parë, dhe ne do të përpiqemi që përmes këti rrëfimi ta paraqesim jetën e artistit në kohra dhe periudat të ndryshme, deri në demokraci. Këto janë të pjesa e dedikimeve, ne gjithashtu do të kemi në repertor Shakespeare in Love, me cilën shpresojmë që publiku do të shetë diçka të jashtëzakonshme. Ndërsa repertori për skenën e vogël të Teatrit Kombëtar të Kosovës këtë vit është ndërtuar mbi konceptin e titulluar Teatr Reagenc. Te pjesa e skenës vogël kemi përgjedhur 4 projekte, kanë qenë me konkurs publik, kanë konkuruar regjisorët në platformat e tyre për tekstet që ne kemi përgjedhur. E kemi përgjedhur 4 tekste, është Pamje Revolucioni nga Kaltrim Balaj, Stefani me regji të Ben Apollonit, Not I, një dipti teatror mes Shkurt e Aliu, edhe Alban Beqiraj, do të provojmë diçka eksperimentale për skenën e vogël këtë vit, si dhe Rino Qerontin me regji të Gzim Hasanit. Teatri Kombëtar për vitin 2020 ka planifikuar të ketë edhe 2 bashkëprodhime. Udhëtimi për Troja Shqiptare, një drame bazuar të një autor gjerman, Karl May, premiera cilës do të luhet në Berlin me datë 29 maj, si dhe do të kemi një bashkëprodhim tjetër, Zgjimi Pranverës, me Art Policin, cilën do të kemi në 15-16 mars të këti viti. Përveç shfaqjeve premier në Teatrin Kombëtar të Kosovës, do të rikthehen edhe 2 shfaqje të prezantuara viteve të kaluara në këtë institucion. Për të gjitha këto shfaqje, për prezantimet jashtë shtetit, si dhe për një festival të teatrove që menaxhmenti i këtij institucioni synon të realizoj gjatë vitit 2020, Këshilli Drejtues i Teatrit në planifikimin buxhetor ka parashikuar se u nevojiten rreth 600.000 euro. Premiera e parë për vitin 2020 nga Teatri Kombëtar i Kosovës pritet të jetë shfaqja Zgjimi i Pranverës, e cila pritet të prezantohet në mes të datave 15 dhe 17 mars.